kafshët vetëm nga mungesa e dashurisë dhe njerëzve që të dua. Atë nuk dua ta humb kurrë. Profil sjell historinë e Vini Pharma, një kompani farmaceutike lider në tregun e farmacisë, por gjithashtu edhe të produkteve estetike dhe të imazhit. Hervin Fora në një rrëfim ndryshe, të premte në orën 21 në profil Televizioni Scan.